Moti keq është shitja dherash në Korç, rrezikohet ura. Moti keq ka përfshirë gjithë territorin, kjo është bërë shkak që në disa zona të ketë rrëshqitje dherash. Si pasojë e motit të keq ka patur rrëshqitje dheu edhe në fshatin Dushar në Korç, ku është duke u rrezikuar gjithashtu shembja urës. Kjo situatë është krijuar nga rreshjet e shirave që kanë përfshirë juglindjen e vendit ditë të fundit, ndërkohë që në teren kanë zbritur punonjës të ndërmarrjes së rrugëve që po bëjnë të mundur largimin e këtij masivi dherash që rrezikon seriozisht urën e fshatit e në këtë mënyrë izolon dhe qindra banorë.